i cilësuar si Pablo Escobar i Brazilit, një ndër trafikantët më të mëdhenj të drogës, ka rënë në burg. Sergio Roberto de Carvalho arrestua në Hungari pas një operacioni të zhvilluar nga policia federale me atë vendase. Carvalho është një ish oficer policie arratisur nga vendi i tij dhe me banim në Evropë. Ai kishte siguruar dokumente false për t'i shpëtuar autoriteteve. Pas arrestimit të tij në Spanjë ku jetonte me identitet të rrem për trafik droge, ai u lirua me kusht dhe falsifikoi një certifikat vdekje për t'i shpëtuar drejtësisë, sipas një raporti të transmetuar nga rrjeti televiziv brazilian Globo Perth. Një urdhër arresti u lëshua për oficerin e policisë Carvalho në nëntor të 2020 si pjesë e një operacioni që çoi në sekuestrimin e burimeve me vlerë prej afro 100 milion dollar të organizatës kriminale që ai drejtonte, sipas policisë federale braziliane. Së bashku me bashkëpunëtorët e tij, Carvalho se ndyshte Escobari brazilian bënte transportimin e drogës nga portet braziliane drejt Evropës. Tashmë hetimet po vijojnë për identifikimin dhe më pas arrestimin e antarëve të tjerë të grupit të cilin ai drejton. Aktualisht është në duart e autoriteteve dhe po merret në pyetje për gjithçka.